Shkrimtari Ylber Merdani ka hedhur në treg botimin më të fundit të titulluar Saga e Merdanëve nën terrorin komunist. Nëpërmjet këtij libri ai ka dashur të përcjellë tek lexuesit historinë e internimit të familjes së tij, por dhe gjithë familjeve të tjera të qytetit të Korçës, të cilat vuajnë ndënimin në fshatin Shtyll. Libri është konceptuar në trajtën e një historiku të ndarë në 8 pjesë, ku secila tregon nga një histori të veçantë, duke nisur nga përshkrimi i periudhës së vendosjes së regjimit komunist deri tek përjetimi i dënimit të viteve në internim. Titulli është Saga e Merdanëve në terrori komunist, por kjo Saga e Merdanëve përfaqëson 10-300 saga të familjeve fisnike korçare, familjeve të ndeshme dhe patriotike dhe demokrate të Korçës dhe të mira familjeve të tila në tërë Shqipërinë, që u persekutuan sepse donin demokracinë, sepse donin Shqipërinë, sepse kishin ndërgjegjen e rilindatve që merrni nga xhepi e hepni Korçës. Unë këtu e përshkruaj përcitazi Korçën e tetorit të 1924, më nëse 4 tetorin, kur Korça u pushtua nga komunistët, se në 24 tetor nuk kishte me pushtu së Gjerman këtu. Dhe vazhdoj me tatimet, me konfiskimet e pasurive të tregtarve, të korçarve, vazhdoj në kapitullin e dytë, në pjesën e dytë, vazhdoj me burgosjen e tregëtarëve korçarë. Shkrimtari Ylber Merdani është në vazhdimësi të shkrimeve të tij dhe në projektet e ardhshme parashikohet debotimi i një libri tjetër.